Kosova kohët e fundit është gjë mjaft pozitive, arritit firmosi faktin e marrës e mësas. Po. Kjo andryshon pozitat juridike të Euleksin Kosovë, se tashi po shihet si një vend që do të punoj për kandidimin për në bashkimin evropian. Po, do më thonë diplomatik, në këtë, do më thonë kuadër, beja, po edhe do më thonë, zonja Ashton, deri më tash, edhe pse pala shqiptare ka po, do më thonë, kompromise shumë dhe pala serbe, gjatë marveshës, pala shqiptare në fite ku gjo, do më thonë, uju patë prëntur shqiptare që do të bëndë liberalizimi vizave, para e nuk ndodhi. Do më thonë, krejtë këto që po ndodhin tash në Kosovë, do më thonë, krejtë të bisedime që janë, nuk janë shumë të rëndësishme, sepse do më thonë, kjo do duhet pritej për shemblë që qeveria arshme, do më thonë, të lidhë një mardhone kontraktuale me bashkimin evropian, jo këtë, por do më thonë, nuk po gjindet për atë u kryu një hapsirë, kështu një vakum që të gjindet në një zgjidhje që mos të jetë destabilizuese për vendin, sepse do më thonë, në bazë kushtetutës, po edhe në basë, se edhe kushtetut, edhe gjukate kushtetut, se duhet merë për basë që mos shkel, dhe më thonë, autoritetin edhe autonomin e parlamentit, sepse vetë burimin e institucional edhe konstitucional gjukate kushtetut se ka mënat parlament, me dy të tretat e bërshemë dhe votuë, dhe më thonë, jenë votuë këta gjukate cilët janë sot prezent edhe që vendosin për që është, dhe më thonë, vendimtare për kombin edhe vendimtare për Kosovën. Me gjithë të juridikisht ata e kanë mandatin deri në fund muajt gusht, apo jo? Gjyshtë, po, deri me 31 gusht. Pra, brënda kësaj kohë, ta kanë drejt për apin vendimet dhe gjithë. Por, ka dalë në shtipë, dhe më thonë, mendohet, që atyne do t'i uzatet mandati deri në qeshur të vitit 2016. Edhe, dhe më thonë, është, ka dalë edhe, dhe më thonë, kjo argument përdoret të marë për bazë letra që ka pas, dhe më thonë, që kontakti që ka pas prezidentja vendit me zonin Ashton. Po, ajo, në këtë rastu, dhe më thonë përshkele prezidenti e vendit, përshkele kushtetutën e Kosovës, përshkele edhe gjykata kushtetuse. Bje, dhe të një jemi me fakte, me indice që mund janë hipotetike, dhe më thonë, se nuk ka ndodhë. Nuk ka ndodhë, po. Nuk ka ndodhë, mund ndodhë, mund më zndodhë, po kjo gjykata kushtetuse ka drejt marrë vendim deri në këtë periud, deri në 31. Po flasë, do më thonë, e kuptoj, informacionet që kam edhe pakashen që kanë filluar të rrjedhin. Mjaf interesant, e ta një të ndarim në disi të koalicionet në vetë vete. A ka mundë si koalicioni i kryuar, është një koalicion pragmatist, të shpërbë? Nuk e besoj për arsye se do të humnin, do më thonë, politikisht, edhe në tarmen, edhe në qose marën zhjede të ashme, qose shpërbët këj koalicion, do më thonë, sigurisht do t'i humnin edhe votat, dhe më thonë, në zgjedhjet të ardhshme. Atër, me që përmendë zgjedhjet të ardhshme, është hedhur ideja... është si mundësi, themë. Si mundësi. është hedhur ideja se koalicioni po të kalonte në zgjedhje, do të garonte si koalicion, por do të humte përsëri vota. Sepse ata që ja kanë dhënë AK-s nuk do t'ja ipnin për LDK-n. Ose Nismës nuk do t'ja ipnin për LDK-n. Po këta do të, do më në kuj koalicioni që i do të ndërtoj, këta prapë se prapë, se qëli do të kishte subjektivitetin e vetë, do më thonë. Më të kishte subjektivitetin e vetë, po unë si zgjedhës, që ka ndodhë, unë si zgjedhës, dhe shanë njërës. Edhe partia demokratike është koalicion. Po. Me partijin e drejtësisë, do më thonë me partijin shqiptare demokristiane, po ata, a kuj koalicion, gjithë do më thonë e kam pranua që t'jem në kuadrë të listës partijisë demokratike, kështu që do më thonë edhe kuj koalicion, do më thonë edhe kuj argument cilin e përdor, do më thonë pala që humse në këto zedhe, po flasë lidhën demokratike tjera, po tash është fitimtare, se do më thonë pas ndërtimit të grupit matë madhë parlamentar. Por, a egziston hipoteza tjetër, dhe tani duke dhe pak e realizushme që thaci ta kaparoj do njën dhe nga partit e tjera, pati zëra në shtyp se madi i ka bërë oferta dhe edhe vetëvendosjes. Oshte vërtet, por këtë këto ka qenë në fëthonë lojra, sepse thaci është personi cili ka fitu më shumë të vota prej gjëve, ka fitu trepfishë. Se cili për këtyre liderë, moralist e ka drejtë më morali. Pra ndaj, sigurit që nuk do, po, me qenë që është pragmatik, gjithë është e mundën, dhe më thonë, po, dhe më thonë, edhe këto levizit që në bo, edhe këto oferta që në bo, këtë kanë qenë për qëllim që, dhe më thonë,
një farë forme të ndikojnë në shkatërimin e këtij koalicioni. Edhe të ketë likunde brenda tyre. Ka pas, ka qenë edhe një formë rrezikshme edhe në kuadër të vetë, domethënë partive politike. Kur është marrë vendimi për shembull në Këshillin Qendror të Lidhjes Demokratike të Kosovës, përpara domethënë votimi është bërë në mënyrë të fshehtë, tash është bërë në mënyrë publike. Ka qenë domethënë Arben Gashi edhe disa të tjerë që domethënë nuk kanë bërë kritika, si domos kanë qenë kritik ndaj Isa Mustafës, pse të jetë për shembull kryeministër zoti Haredinaj, kur domethënë i moralist është shumë drejtë se kjo është partia që mori shumicën. Si duket, zoti Mustafa nuk ka këllqje për të bërë rolin e kryeministrit? Po, është e vërtet ajo, me qenë se, dhe më thonë, e ka një farforme dhe friken, se të e marë për bazë, dhe më thonë, sjenën politike që farë është në Kosovë, edhe këta, them, këtu, këta e në dy atlarë, dhe Maredina, edhe thoqit, cilet, dhe më thonë, kanë një background të luftës, dhe më thonë, kanë dhonë një kontribut të madhë, deri më tash në shlirimin e Kosovës. Me gjitha të ka një ndjesi, dhe më thonë, kanë një farë respekt të eshër, po një Kosovës të është edhe, dhe më thonë, është në kuadrët kësa është edhe Zotë një Limaj, është edhe kanë një që latë një persona me ndikim. Në Kosovë ka persona me ndikim që vinë nga lufta, po ka edhe një velje nga këta që kanë ardhur nga lufta, në drejtimin, ekonomikët drejtimin e shtetin Kosovë, vjetëre të elektoratit. Po, është e vërtet. Them, po shemë hipotetikisht, edhe të marim, do më dhënë që do të ketë zjedhe, ose do më dhënë gjykata kushtetuese, do të del me qëndrim që, do më dhënë, pozita e kryeparlamentarit të Kosovës, do më dhënë, të kurandit Kosovës, do të një Mustafaj, nuk ka qenë, do më dhënë, frymën procedurale edhe në frymën kushtetuese, edhe në dhe më thonë kuadrët e regulorës të kryesisë kuvendit, që ose ma zjedhët mund të pritën që gjithë shka të ndodhë, mund të pritën dhe më thonë të ketë konflikte, dhe më thonë mes palëve, mund të pritën gjithë shka, dhe më thonë është në pytje siguria vendit. Unë e për vete, intimisht nuk isha desh. Rizjedhje. Partit politike, PDK-ja, do t'i konvenonte një rizjedhje? Po, sigurisht që Partia Demokratike do të insistoj, deri në fund, do të insistoj, që në qofë se nuk mundet, për shemë, në më thonë, për mes gjykatës kushtetuese, nështë të do të gjithë dhe forma tjera që më stëlqej pozitën, edhe, them drejten edhe 2 muaj, për shemë, me qenë pozitë, me pas, në më thonë, me qeveris, me budgetin, me gjitha të mira materiale. Si shpondov të një dhe po akusoj. Kështu që mundet me, në më thonë, mund të ndodhë dhe mund të blejnë do një për këtyne deputetëve, sepse për të fitua jo, i duon edhe 5 deputetë. Mund të ndodhë ajo, mund të ndodhë gjithë shka të më thonë në skene politikë. Dalimi të koalicioni sërbë-sërbëska. Duket se tani koalicioni për katës i ka me vete edhe këta elementët e koalicioni sërbëska. Me gjithë se ata kundërshtojnë në kryetarin e parlamentit, zotin Kunjufca, me që është e vetë vendosjes. A do mund të bënte qeveri kjo pjesë e koalicionit pa vetë vendosën për shkak se tashmë i ka pakicat kombëtare të partitë sërbe në kraunë e vetë? Mundet, sepse ata i ka 20 ulëse, 27 i ka, do më thonë, kjo koalicionit, 67 vota, me 67 vota, me 60 plus një vota, do më thonë, me 60 një vota, mund të ndërtojt qeveria vendit. Por, është që është që atë do tjeta e qeveri stabile, edhe kërkesat që i ka bërë lista sërbska. Lista sërbska është e lidhën me drejt për drejt me qeveri. Edhe, sigurisht nuk, në më thonë, në kushte tjera, në rrethone tjera, lista sërbska nuk dhe të votën të këtë koalicion, ose nuk dhe tjeshtë e prezent. Por lista sërbska është interesuar që të vjelin pagën, të vjelin budgetin e Kosovës, për këtë kohë, do më thonë, stabilizohen, edhe të kryojnë, do më thonë, rrethona jo të shëndosha, do më thonë, në Kosovë, në një anë, do më thonë, kanë kontribuar për konstituimin e parlamentit, dhe ata mund të thonë që na jem, do më thonë, është vepra jone ka qenë që ajo të bëtë konstituimi i parlamentit, do më thonë, është meritë. Ne jemi konstruktivë. Ne jemi konstruktivë, është meritë e jona. Por në anë, kur vjenë punët e qeveria, ata vetë indeklarua që do të insistojnë, do më thonë, disa pika, formimin e asociacionit, edhe, do më thonë, qashtë e privatizimit, do më thonë, të kenë... A është e mundshme... Ndikim më të madhë, do më thonë, edhe në qeverinë e vendit, po edhe, do më thonë, në raportet ekonomike, punësimit, të gjitha këto, do më thonë, lista sërbe. Sepse i ka nën deputet, do më thonë, i ka 4 ma shumë se... Po, një pyetje tjetër, si pas kushtetutës Kosovës,
nuk është e mundshme një qeveri kosovare thjesht shqiptare pa përfaqësues të minoritetëve. Pasë po, domethënë marrveshja Tisari, domethënë e parashëh që po është çështja e stabilitetit, se nëse domethënë atëherë vendoset parimet e vendos, nëse shumica shqiptare parimet e vendos, domethënë lista serbe dëshirojnë apo nuk dëshirojnë. Këta kanë mundësi domethënë të lidhës marrveshjes edhe të domethënë të bashkëpunimit edhe me subjekte me pakica të tjera, me bosnjak, me domethënë me pakicën turke, me goran, me të tjerë, kështu që domethënë është një mundësi më e madhe, kështu që mund të vendosë si dërmetas që ka pas këtë atë drizën që ka qenë domethënë ministër apo disa prej tyre që kanë qenë pak a shumë domethënë megjithatë polen të thashit. Zoti Hakim, më duket se mbetet akoma një rebus i madh puna e së ardhmes zgjedhjeve në Kosovë dhe të faktit se cila forcë politike grupim do të qeverisë Kosovën në vitet e ardhshme. Po, është e vërtetë, edhe secili tash në këtë moment, domethënë në vend se të shiqojë domethënë stabiliteti i vendit, të vendosë një qeveri në bazë një marrëveshje domethënë të përbashkët, edhe thaçi të lëshon të pe edhe këto subjektet politike domethënë funksioni presidentes do të ishte ai që do të bashkonte gjitha këto forcë politike, domethënë të pak a shumë të konsideroj të gjinte një zgjidhje mirë. Por thaçi shpesan edhe presidentja vendit, edhe gjykata kushtetuese shpresojnë që do të ndikon në fund, do të kenë ndikimin edhe kryesor, domethënë edhe opinionin ndërkombëtar, derisa makina do të formojnë zgjidhje, të formohet ose të formohet për shembull një qeveri e përbashkët, domethënë gjitha forca politike, domethënë megjithëse asnjë forca politike nuk i konvenon, kjo mund të konvenoj Kosovës, por megjithatë ka pasur shembull që edhe kjo lloj qeverie i ngel pa opozit të gjithë. Por lojrat mund të zhvillohen domethënë deri në 2016-ën për 2 vite. Mm-hmm. Për atë domethënë propozimin që ka dhënë lëvizja vetë vendosës kjo qeveri të qëndroj 2 vite ka qenë për shkak të domethënë vendit që do të lirohet nga presidenti i vendit në 2016-ën parlamenti vendos. Do sa edhe vendosja kërkon të rris kredibilitetin e saj dhe pikët e saj në kuptohet, sepse kjo ishte domethënë formulën vetë vendosjes edhe e ka rrit, po njëkohësisht në qofse vendosja mbetet anash, mund të hup edhe elektoratin, sepse deri më tash që është vërejtër, dhe më thonë, partit që ka qenë pushtet, kanë pas mundësi, dhe më thonë, me punësu e familjar, me punësu bëntor, me punësu e gjithë kështu që kanë pas ndikim edhe, sepse është shumë interesant, është, dhe më thonë, kretu, them, kompani që cilat e ndërtume, këto kanë qenë edhe qerdhët votimit. Dhe më thonë, krejtë... Pa, është votuar në pas interesave... Po, kuptuar që është votuar në pas interesat, më sënej tenderet, për shemë, që jenë shpallet, që ju kanë dhonë, dhe më thonë, kjo është një lëshmëni, për shemë, dhe unë e di, për shemë, në kek, kur kam fitu zjedhët, përstet, kur e kam fitu e tenderin, dhe më thonë, një pi familjes Lushtaku, ka fitu 900 pëndorjen, aty, dhe më thonë, që përnojnë sigurimin e kompanisë publike të ata 900 votorin, domethënë 900 vota, plus shumë zaj, domethënë me 4 vota, sa në 3600 e më tepër vota, kështu që domethënë çdo gjë është e lidhur me interes. Natyrisht ka më ose ka, por e rëndësishme është për ne si bashkëtetar, për ne si shqiptar që jetojmë këtu, e ardhmja e Kosovës të jetë stabile, të jetë progresive, të jetë në drejtimin që duhet, të jetë drejtimin në integrimit evropian, të kemi edhe lëvizjen pa viza të bashkëtetarëve tanë nga Kosova dhe të synojmë idenë tonë madhore kombëtare. Është edhe interesant, se 51% e votave, do të thonë që është të atyre që kanë votuar në Kosovë, kanë qenë të për lëvizjen vetëvendosjes. Që është shumë interesante, do të thonë faktikisht diaspora, do të thonë për kërkon edhe po insistan që të bëhen ndryshime në Kosovë. Që vendin ta qeverisin forcat të reja politike, që vendin ta qeverisin jashtë të rritë, shkolluar, do më thonë, jashtë vendit, aty është, do më thonë, e synimi edhe diasporës, sepse diaspora ka mundësi edhe matë mëdha për të shiqoj problemin, do më thonë, nga kontet të ndryshme, në Kosovë është ndryshe, do më thonë, nuk kanë interesat e ngushta. Nuk kanë edhe interesat e ngushta, po një kosisht edhe nuk kanë levizje, do më thonë, janë getoizuar,
edhe nuk e di çka ndodhi as vendi, është tjetër çështje, për shembull që kanë internet që po tjetër është të, domethënë të bësh lëvizje, të shkosh në pashtete të ndryshme, të kontaktosh me njerëz drejtuar drejti, domethënë ja është kërcesh diçka tjetër. Domethënë ku do mbot? Ku ka pas, domethënë gatuizim apo ku ka pas, domethënë izolim, ka pas edhe probleme të mëdha. Domethënë ka pas konflikte, ka pas mes palëve, domethënë ka ndodhur gjëra të jo të mira. Me edhe loja politike i ka këtë, në shpresojmë që edhe kjo situatë sa do e vështirë, si kurse tham një rebus i vërtet marri zgjidhjen e vetë, ne do t'jemi këtu, do t'ju ftojmë sërish së bashku kur të kemi zgjidhjen për qeverinë e ardhshme të Kosovës. Dashur televizionist të televizionit shqiptar të Amerikës, këtu i dham fund të emisionit tim Argument për sonte. Në emisionet të tjera do të kemi të ftuar të tjerë. Natën e mirë. Zotë Agim, ju faleminderit. Natën e mirë, faleminderit.